Skype Arianin, pikrisht nga liçeni i Livoçit, edhe do të mësojmë më shumë sa I përket kësaj pamje edhe atyre xhirimeve që I ka marrë dje. Përshëndetje Arian. Mirëmëngjes, përshëndetje ju në studio. Mirëmëngjes, jemi dy palë të hershme sot. Unë si gjithmonë, pra jam thuaj se ndoshta ndër të parët që jam teren. Ndryshe ju përshëndes nga një pejsazh I mrekullueshëm. Shumë I bukur, definitivisht. Kemi zili për momentin që e aty, me siguri Ari është I pastër, atmosfera, natyra ndryshe apo jo? Po, edhe është një ajër shumë I, përveç që është ajër shumë I pastër, është edhe një, ta quaj një ndriçim fantastik dhe kjo na shërben shumë për xhirime dhe për fotografi. Pra është një dritë ideale që është kusht kryesor për të sjellur një fotografi apo një video të mirë. Ke pritur 10 orë dje për ta kapur xhirimin. Çfarë ndjesie ka qenë për ty? Po, është faktikisht parë dje ajo video. Është natësi, është një satisfakcion për arsye se nuk kishte një lloj tillë të një xhirimi në trojet shqiptare. Po atë sa kam kërkuar, atë sa kam parë, nuk është se ka pas diçka tillë të mërtë në gjashme asë në vendeve të përret në Balkan. Pra ndaj edhe kam quajtur si ekskluzivitet, po sepse është momenti shumë I veçantë kur shqiponja Lloyd Osprey apo emri shkencori të cilës është Pandion Haliaetus sulet në sulm ka peshkun dhe ngritet prapë në ajër dhe ikën diku atje mbrapa për ta ngrënë ashtu shishëm pasi sigurisht se dini se ai nuk ka Ramazan. Ashtu e rastin ai maksimalisht edhe pra u ndiva shumë mirë Isha me qunat Kesin dhe Amalin, cilët po ashtu kanë bërë gjirime fantastike, mandej edhe një miku imi, cilin e lajmërova me një herbesniku dhe ta shfrytëzoj maksimalisht rastin që, sepse është kalimtare, realisht nuk është se ky lloj I shqiponjës pra folinizon këtu, ishala do jetë diçka ekskluzive apo një histori në vetën, trojet shqiptare, nëse folinizon këtu, po deri më tani nuk ka dhëna, sepse kjo shqiponjë realisht Deri para dy viteve nuk ka ekzistuar asnjë të dhëna shtetërore. Pra nuk e kemi pas asnjë të dhëna shtetërore këtë lloj të shqiponjës. Para dy viteve prapë unë kam fotografu dhe kam sjell si ekskluzivitet dhe ishte mandej edhe në media dhe gjithkund që kjo lloj shqiponjës tashmë ekziston edhe në të dhëna shtetërore pas fotografive që kam sjellur. Arian, si I zbulon ti këtë lloj shpinë? Domethënë si I gjurmon ju rrin pas gjithkohës? Kur e kupton ti për shembull që është edhe në vendin tonë? Po mi ku im, këto janë informata që ne para prakisht I marim mbi, do më thonë, mbi atë, si tem, itinerarin e shtektimit nga e bëjnë, ne I mësojmë ato, marim një hori, mandej I presim këto venet cilat ne dyshojmë se duhet kalojmë, pra kjo është një rrugtim, një koridor të aqu e kështu që Shqiponja ospre I përmes vendeve tjera në Afrikë kalon nga vendet afrikane në Greqi, mandej në Maqedoni, ky korridori këtu Kosovë ikën për Shqipëri dhe tutje për në vende ku polinizon në Gjermani dhe në disa vende tjera të Skandinavisë. Edhe duke I di, duke I mësuar të korridore, ne presim në ato vende, në këto ditë, sidomos prilli është nga muajt shumë që du të jemi aktiv non-stop ne fotografët e botës e egrë dhe kur kërkon diçka unë mendoj se Zoti do t'jep gjithmonë për arsye se nëse ti asgjë nuk vije thjesht nëse rrin në shtrat dhe flan nuk ndodh këtë krejt duhet punë duhet informacione duhet dalë në teren për të pasur dhe rezultat gjithmonë patjetër Arian ke prit 10 orë për me I kap ato xhirime edhe sot po ashtu ke dalë në vendin e njëjtë dhe jetë e prit po besoj shqiponjen e njëjtë përsëri me marrë dhe pamje tjera Po, sa po parkuam këtu, ne po më prapë se Shqiponja ishte këtu ofër dhe e kam gjirim këtu, po me njëherë dhe mu desh të lidhem dhe po presim të marim edhe një spektakl edhe djejsh apo ashtu kem pritur një kod gjatë në 70 orë, po t'ikun mbi 6 orë, sot po ashtu dhe jemi tërë ditën sepse do t'a shfrytëzojmë maksimalisht rastin që të marim gjirim e sa të muajmë se dyshojmë që kjo është tjesht kalimtare, pushon, ushqeje, 2-3 ditë, merë energji, dhe mandej vazhdon tutje ikën për nëse nuk folinizon, them, sepse qkas mund gjithmonë ekziston hera por, pra nëse vendos të folinizon këtu, po një gjë që më mbon pak më pesimisht është sepse është vetëm se një individ, po të ishin dy individ, atër do dyshonim që janë qëtë dhe nështë do këtë mundësi të folinizoj, pra do bojmë maksimumin që ndrojmë këtu
edhe të marrim xhirime sa më shumë, edhe dje kam xhirime spektakël, të cilat nuk i kam publikuar akoma, po i ruaj për një dokumentar timin personal për të ardhmen, dhe kam xhirime pra po ashtu në sulm, në një rast e kam xhiruar kur ajo e dështon në sulm pra. Krejt to janë pjesë të xhirimeve të mia, të cilat i ruaj, po për fat keq po apeloj publikisht duke shfrytzuar televizionin tuaj që ky liçen ka një sasi të madhe të mbeturinave, të cilat thuaj se disa xhirime po mdalin shumë të vrashta, dhe apeloj të gjithë banorët këtu që të kenë kujdes dhe mos të hudhin mbeturina, sepse kanë kaluar çdo kufin, edhe ndoshta në të ardhmen do marrim një aksion të bërë bashkë, do ta pastrojmë këtë vend që është i mrekullueshëm. Ndoshta me një anë, një vetë edhe mesazh edhe në përmjet kësaj video, që në që sa të mbeturina dalin aty edhe ti ke marrë atë pamjen e mrekullueshme që ke pritur aqëshor, ndoshta edhe njërzit edhe sensibilizohen dhe nuk hedhin edhe mbeturina. Ajo kënaqësia mbas 10 orëve, u rehatove, u shplodhe, pastaj si ishte? Po besoj i harron ato 10 orët që ki prit momentin që e kapat pamje. Për këtë lloj shpendje do kisha pritur 24 orë pa lëvizur nga vendi. Unë realisht kam pritur nga ora 9 mëngjes deri në kohën e iftarit atë ditë. Edhe ka qenë, nëse ndalini ta shihni videon që kam publikuar, para praktikisht që kam paralajmëruar të gjithë miqtë. Po, jemi duke e parë, derisa po flasin fakt, po shkon edhe video dhe janë pamje të mrekullueshme fakt. Atë, kure kam, ka qenë një, po ju tregoj diçka, një ngjarje interesante aty që bateria ka qenë thuajse në fund dhe frika, apo të merri, të futë në falë, ka qenë se mos do ndalet bateria dhe do ngelet videoja pa përfunduar. Dhe ashtu nuk di çfarë kisha bërë, sepse kisha frikë që ndoshta është thjesht ajo është ndalur këtu për një orë dy, të pushoj pak, të haj ndonjë peshë, të vazhdoj tutje për shtektim, por shqyrë që nuk ndodhi ashtu, se ndryshe nuk di çfarë do kisha bërë, por sot nuk e dia do ishte lidhje direkte me ne, domethënë. Nuk dia do kishte kamë. Edhe Foti pas ka qenë nonën e juaj. Kto janë sfida, kto ajo pak bateri. Neve fotografëve, apo edhe video fotografëve, gjatë krejt punës tonë, pra janë një normale, në them mas 10 orë pritje, normal që edhe bateria nuk ka se do të qëndrojnë 24 orë, kuptan, është dëmonë gjithmonë... është e kuptushme. Këto janë sprova, apo sprida që duhet fillimisht edhe ndoshta ti marim me mend që mund ndodhin të ardhmen. Arian, ndërkohë the që ju aty dhe peshkoni, apo jo, për të ushqyër, e keni shtu gjithë në bio. Po, unë përvec se jam fotografi botës egrë, jam edhe, do më thonë, janë të arsuar në shoqatën e peshkataristë në komunën, ku jetoj për në Kamenicë, dhe peshkojnë ndërkohë. Këjtë bio, vise edhe vetë ku qëndrojmë, pra mundohemi të... gjithmon të jemi në male aty ku nuk ka sasit në beturinave, ku gjdo pem, gjdo bim është pro bio, ushqehemi ashtu, po ashtu, thuaj se ndoshta nga 90% e kohës, thuaj se jemi gjithë, thuaj se vegetarian, prandaj edhe është për neve shumë rëndësi edhe të ushqyri se si e bëjmë, prandaj edhe kushtojmë shumë rëndësi edhe ushqimit, nuk thuaj të rasishtë, qka hanë ashtu edhe je, kuptan, prandaj edhe ka shumë rëndësi edhe si ushqerë, si ndoshta dulem në një tem këj tjetër, po mendoj që është në interes të teleshikuet dhe që të dinë edhe këto gjana. Arian, kër i keni kapa të pame, keni qenë bashkë edhe me djemë të tutë, qilet janë tashme fotografet e vegjel të botës e egrë, si ka qenë për ta këj moment? Edhe ata i kanë shkrip disa fotografit të Shqiponjës, po ashtë të? Po ju, ndoshta ju tinglën e qudishme, por betohem në Zotin që të një mëngjesin e asoj dite, Casey, djali dytë, më tha që, dhe më thanë, tha që kam, babi tha kam po ëndrë që e kemi fotografuar Shqiponin Osprej me peshkë në këthetra. Në njëtën ditë ndodhi, dhe më thanë, ju betohem se ishte diçka sikur kure planifikon gjithë shka, dhe sot nuk e marrë me men, do të si ka mundësi, a i kishte pa ndër një natë para, dhe të nesërme në mëngjes ndodhi ajo që ndodhi, një fotografia e Shqiponis Osprej, edhe gjirimin, në fakt, video e spektakl që, po e quaj spektakl, se nuk ishte t'il në troje shqiptare. Pra,
duke jetuar ne me këto ëndra, me këto xhirime, me këto fotografi të botës së egër, natyrisht se edhe kemi edhe ëndra të tilla, sepse me çka jeton natën është krejt e natyrshme që edhe i sheh ëndër këto gjona. Prandaj ishte po mënoj ishte gjithçka e shkruar ndoshta ashtu. Pra, ata ishin shumë të lumtur sepse kemi të bëjmë me një specie të veçantë. Nëse futeni të klikoni në Google ose në YouTube, shihni video që domethënë momenti kur ajo ka peshkun ashtu është i veçantë në nga krejt krijesa tjera, domethënë është edhe duket në fakt është një pamje shumë ikonike që vjen kështu. Ai sulmi për momentin jemi duke e parë dhe është shumë e bukur në fakt i gjithë kjo aksion le të themi i shqiponjës. Po kemi qenë shumë të lumtur dhe akoma vazhdoj betoni ndoshta mbi 50 herë në ditë e shikoj po të njëjtën video sepse nuk e kisha ndruar që do e bëjnë ndoherë as më pak këtu sepse nuk kishte shumë informacione për prezencën e kësaj specie këtu. Prandaj edhe është diçka që thuaj se po e shijoj çdo ditë. Pa tjetër, kënaqësia është e madhe në fakt edhe për ne është akoma më qef që po e ndanë këtë, le themi, këtë përvoj edhe me ne dhe me gjithë shikuesit e alarmit. A e qëpër dojët pysë tjetër unë është se ku është synimi i radhës? Këtë e morëm, po presim, po vazhdojnë që të presim që të marim dhe pami tjera, mirë po cilë është ajë tjetër shpend ose diçka tjetër që ti dëshiron të realizosh? Po, nuk është se këtu përfundon misioni, jo, ne kemi shumë ambicje për të ardhmen, dhe më thonë, jemi gjithmonë në kërkim të risive, në kërkim të video të reja, në kërkim të ekskluzivitetet të reja, në fundit njerëzit presin nga ne, që të cilin video, unë tashmë i kam mësuar, si të them, gjitha ta vëllezit dhe motrët e mija që i kam mishqet ndëruar, krejt që i kam në Facebook, që i kam gjonë gjithë, ata presin nga unë, pra gjithmonë ekskluzivitetet dhe unë nuk da të ndalëm. Pra ndaj edhe them se gjirime tjera që do jenë ekskluzivitet, apo letë them disa nga gjirime që do i bëjë në është një dokumentar special për një shpend që quhet Pupza, kemi gjetur foljen e saj dhe do sjellë diçka ekskluzive, por edhe do bëjmë maksimumin që të sjellim video të shpendëve shtektar, sepse është koha e shpendëve shtektar, korridorët e shtektimit tashmë i dimë dhe do sjellim video të specieve të tjera të cilët njerëz nuk e kanë pasur ndoshta as idenë që ekzistojnë në trojet tona. Prandaj do jemi këtu në terren thuaj se çdo ditë. Në fund fundit ne jetojmë këtu dhe ju çka është e juaja është vetëm se të pritni nga ne që të bëjmë maksimumin që të sjellim gjithmonë diçka ekskluzive apo të re. Nuk dyshojmë në ekipin tuaj edhe me të vërtet me zi po presim i po atë gjitha të pamja edhe gjithë dokumentarin që jeni duke pregatit. Dhe ju presim pasaj në studio me gjithë këtë përfundimin e dokumentarit dhe sot shpresojmë shumë që të mos presi shumë në fakt, por që të bëj punën më shpejt ajo shqiponja edhe t'i kapish ende ato pamjet e mrekullueshme. Arian, falenderojmë shumë që ishe me ne sot në këtë lidhje drejt për drejt me Skype, direkt nga vendi ngjarjes. Faleminderit shumë Arian. Kënaqësi të jem gjithmonë musafiri juaj. Gjithashtu, kënaqësi që të kishim. Faleminderit, punë të mbarë.